Opozita ka kërkuar shpjegime nga ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani lidhur me përfshirjen e ambasadorëve në takimin e kryeministrit me diasporën, teksa ky i fundit ishte thirrur për projekt buxhetin e vitit 2025. Shumë ambasador, pjesë e shërbimit diplomatik, kanë qenë pjesë e aktiviteteve politike të organizuara nga qeveria e Shqipërisë me përfaqësues politik. Ku agenda nuk ka qenë qeveritare, po ka qenë politike. Ju jeni një diplomat i vjetër, e njihni shumë mirë shërbimin diplomatik. A ka një koment Ministria Jashtme në lidhje me përfshirjen e ambasadorëve në fushatën elektorale dhe në procesin elektoral? Ministri i Jashtëm hodhi poshtë këto pretendime të opozitës. Nuk kemi fushatë elektorale. Ju e dini më mirë se unë që fushatë elektorale hapet shumë më vonë se dita e sotme apo ditët e më parshme në cilat ju i referoheni. S'dyti, pra si moment nuk ka pasur aktivitet partijak apo politik. Kanë qenë takimet kryeministrit të Republikës Shqipërisë me përfaqësues të diasporës në qytete të rëndësishme nëpër botë. Nuk është përdorur asnjë logo, asnjë flamur, asnjë batutë që kanë bënë me partinë që ai drejton. Është folur për Shqipërinë. Tabaku Këmbgulli, se në të paktën 48 aktivitete të kryeministrit të pranishëm krahas diplomatëve kanë qenë edhe përfaqësues të lartë të Partisë Socialiste. 48 raste të numëruara kanë shoqëruar jo vetëm kryeministrin dhe ministrin e jashtëm, ministrin për shtetin, me marrëdhënien me parlamentin, kryetar bashkie dhe në aktivitete të cilat unë i kam ndjekur zoti ministri dhe po ju drejtohem me shumë respekt. Në 25 minuta në një aktivitet të tillë është sulmuar opozita, që caku është që përfaqësuesit e shërbimit diplomatik nuk mundet të marrin pjesë në aktivitete politike partijake. Aktivitete ku janë të gjithë oficiarët më të lartë Partisë Socialiste, sepse e kalon cakun momentin kur fillon dhe flitet 25 minuta për kundështarin. Të gjithë interesuar, të gjithë aktivitetet janë bërë jashtë orarit zyrtar, orar në cilën jo vetëm ambasadorëve, po të gjithë në punët civil ju lejohet marrin pjesë, natyrisht jo pjesë aktive dhe shërbimin diplomatik. Pas debateve ministri Hasani informoi komisionin në lidhje me ecurin e procesit të negociatave, proces që sipas tij do të mundsojë Shqipërinë në antarësimin e Bashkimit Evropian brenda kësaj dekade.